Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, do të ndiqni tani Erisat Xhixhon nga Partia e Lirisë. Sadopak, duke hedhur poshtë kërkesat tona për heqjen e të VSH-s së produkteve të shportës. Në krahasim me Italinë, fshinje, për të njëjtat produkte paguajmë 70-80% më shtrenjtë, ndërkohë që pagat në Shqipëri janë shumë më të ulta se në Itali. Tani, autoriteti konkurencës u zgjua nga gjumi dhe arriti të shohë një të vërtetë që e kemi parë të gjithë me sytë tanë për ditë. Nga prodhuesi deri te konsumatori fundor, çmimi i frutave dhe perimeve është trajtuar deri në 100%. Këtë e paguajnë fermerët e penalizuar me heqjen e fondeve i partë për shkak të korrupsionit qeveritar, e paguajnë qytetarët e varfër të vendit që nuk mund të mbyllin muajin, ndërkohë ato që përfitojnë janë monopolet e ngritura me bekimin e qeverisë. Sepse i tillë është sistemi që ka ngritur kjo qeveri. Paguan më i varfri që të përfitoj vetë qeveria, oligarkët dhe klientët e saj. Blokimi i fondeve i partë dhe detyrimi për të kthyer mbrapsh disa milion euro të fondeve të mëparshme është prova më e qartë se kush vjedh dhe kush paguan dëmin. Rritja e çmimeve po arkëton nga ana tjetër më shumë para në buxhetin e shtetit se një vit më parë. Në 4 muajt e parë të vitit u mblodhën 231.6 miliard lek, plot 24.1 miliard lek më shumë se vitin e kaluar. Por në vend që të shkojnë këto para për shtresat në nevojë, për arsim cilësor apo shërbim shëndetësor, ato do të përfundojnë në xhepat e klientëve të qeverisë dhe ministrave të saj të korruptuar. Shqipëria dhe shqiptarët janë futur në një spirale korrupsioni dhe abuzimi që po thellohet çdo ditë. 60% e buxhetit të qytetarëve shqiptar shkon për ushqim. Jemi të fundit në rajon për fuqi plerëse. Në Shqipërinë e 10 milion turistëve të kryeministrit, shqiptarët e varfër nuk paguajnë dot asnjë javë pushime në vit. Ndaj, plazhet e jugut janë si vjet më bosh se asnjëherë më parë. Shqiptarët vijojnë të mbeten të fundit në Europë për të ardhurat për frymë me 35% të mesatares europiane. Rritja ekonomike nuk është prodhuar në mirëqenie, sepse ekonomia e vendit është vënë në funksion të një pakice, e cila me bekimin e qeverisë shmang taksat e ndan me të parat e qytetarëve të varfër. Ndaj është emergjente të merren masa për të mbrojtur nga abuzimi i dyfisht fermerët dhe qytetarët, të cilët kanë paguar deri tani kostot e rënda të korrupsionit qeveritar dhe krizës së çmimeve. Vendosja e ekuilibrave në treg është domosdoshmëri për të shmangur falimentimin e fermerëve dhe zhytjen e qytetarëve në varfëri akoma më të thellë. Qytetarët sot kanë nevojë për mbështetje dhe jo propagandë. Faleminderit.